E di Rama ndodhet në Angli, aty ku takua me kryeministrin britanik Rishi Sunak. Mirë po, kryeministri shqiptar u prit me protestë nga një shqiptar në Londër. Rama teksa zbret, një shqiptar bërtet me të madhe hajdut, e me pas i thët kriminel. Shqiptari që li kishtë vendosur në trotuar flamurin shqiptar dhe një tabel që shkruan të Edi Rama, fyën kryeministrin shqiptar duke i thënë se bosat e drogës në Shqipëri shkojnë në Britani. Po hajdut, Albanian kriminel, Albanian mafia, duhet e të vijë turp nga vetja, të gjithë bosat e drogës vinë këtu, dëgjohet, të thot shqiptari i revoltuar në Britani.